Së ndërsh në dalë madhe, jo vetëm për Elvana Gjatën, sepse do të jetë koncerti i saj i parë me përmasa kaq të mëdha, po do të jetë dhe një ndatë veçantë edhe për Luiz Ellin. Madje fenomeni bën një pyetësor në Instagramin e tij, se çfarë mendimi kanë fansat e tij dhe se si duhet të vishet. Madje përvon dy këmisha dhe thot vendoseni ju publiku im i dashur se këtë duhet të vesh. Me sa duket, Luiz Elli ka zgjedhur Blum, si demokrat që është. Ishte thjesht një shaka.